Po marrmenë se e keni një kënaqëshëm tepër e vështirë, kundërshtar shumë i fort, na vulën vështirësi, patëm edhe fatin me vetin në fund, se patëm edhe me su gol, por në futboll ka herë duhet edhe fati për me dashur me arrit një rast. Në fakt portieri ka qenë bëri heroin në shtesën atë vetëm të golit. Po, është e vërtet. Një ashtu si kena pas edhe probleme me te, por sa të diftej, me të vërtetë se sa portieri i mirë është dhe na çove drejt suksesit. Profesor, një brezëri, besoj që vllaznia ekipi i parë ka nevojë për talentet e reja, më shumë kur do të ndodhemi në prag nisjes së sezonit të ri futbollistik. Ma merr mendja që na e kena bërë detyrën tonë. Nëpërmjet trofeve rrisim edhe elementin e ri. Tash për detyrë kanë ata që janë më nëlt, mi po edhe me shumë më afrut te skuadra e parë. Sot e tërë të kënejshë, në shka për golin e Dele, Antonio Dele. Mërgulli, mërgulli e vërdet, i golin, nërgull atë rol. Abonnez-vous.